Shërbimet e drejtorisë vendore të policisë së Lezhës në vijim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarive kriminale në fushën e narkotikëve, të mbështetura dhe nga inteligjenca informative, kanë konstatuar dhe kanë goditur një rast tjetër të shpërndarjes së drogave të forta në doza. Si rezultat, u arrestuan në flagrancë shtetasja Mariana Gjini, 54 vjeçe, banueste në Kurbin për veprën penale, prodhim dhe shitje narkotikëve. Ajo u kap nga shërbimet e policisë në afërsitë një shkolle të mesme në Mamuras, teksa po lëvizte me një automjet ku pas kontrollit të ushtruar, ju gjet brenda tij një sasi lëndë dyshuar narkotike kokainë ndarë në 10 doza të gatshme për shitje. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kurbin për veprime të mëtejshme.